po, gole qëtësis, ishte I nevojshëm, duke po rjedhe në lojës, ne ja dulem të shënojmë 3 gola dhe fituam me merit. Po, Fernikeli s'ka që ka pret, nga lojën në lojë do të fokusohemi maksimalisht dhe nga ndeshe në ndeshe do të korëm me sukses nga 3 pikë. Golin ja dedikoj babajt I cili sot mbush plot 57 vjetë.